Është vërtet se ishte një takim i zgjatën, mendume për të mirën e të dy palëve. Besoj se çështja pagave do të zgjidhet brenda pak ditëve, dhe shpresojmë për ndeshjen e shtunës me tribunin. Besoj të një zgjidhje e mirë, kupton, sepse asnjëri si Levertis, besojmë të më mira. Momentalisht folëm vetëm me administratorin kryebashkiake, ja nuk ishte prezent, por thjesht çështje ditësh, ashtu kupton, se mendohet për një zgjidhje sa më shpejt. Tash paresim. Një javë me probleme nga ana servitore, pra nuk keni zhvilluar servitet që nga pas ndeshja me Besën e Kavajës, sa ndikon tek niveli i skuadrës në fushë? Besoj se nuk do të ndikojë as pak, sepse janë lojtarë profesionista dhe do të kemi pas stërvitje individuale dhe ndeshin me tribunin do ta sillim në të mirën e ekipit. Tash shpresojmë, presim deri shtunë. Sa paga janë po marrë nga lojtarët e bazës? Po bëhen rreth një vit që jemi po paguar, por tash presim, nuk është se është ndorën tonë. Presim. U premtu që do t'i marrni gjithë apo? Po, u premtu që do t'i marrim. Paktën kështu na u tha, tash presim. Besoj se do të zgjidhet.